E tham edhe në fillim të emisionit që kultura dhe arti shqiptar do të prezentohet në New York edhe gjatë edicionit të 4-të të festivalit Albanian Film Week, java e filmit shqiptar. Afati për aplikim tashmë është hapur, ndërsa detajet e tjera do të bisedojmë në studio me Mrika Krasniqin, organizatore. Mirë se erdhe, Mrika. Faleminderit shumë, mirë se u gjej. Besoj që thirrjen tashmë për këtë festival për aplikim e keni bërë, apo jo? Po, veç është bërë me datën 15 qershor, ashtu si që kemi premtuar edhe filmbërësve shqiptarë dhe filmbërësve të tjerë cilët prodhojnë filma kryesisht për të prezantua kulturën shqiptare. Afati për aplikim do t'jetë deri me datën 30 gusht, ku më pas do t'kemi, pas asaj date, në javën e partë të muajit shtator, do t'i shpallën edhe rezultatet e konkursit. Po bën tashmë disa vite prej kur me paraqitje në projekteve filmike shqiptare në New York, ju keni për qëllim që të prezentoni në këtë mënyrë realitetin kulturor, historik, por edhe politik të popullit ton. Sa po mendon që i keni arritë qëllimin për mes këti festivali? Mendoj që festivali ka arritu që gjatë këtyre 3 viteve, tash është veç edicioni 4, ka arritu që të prezentojmë mënyrën ma denjë kulturën, artin shqiptar, historin shqiptare, në përgjësil realitetin e gjithë shqiptarve kudo që jetojnë. Dhe në një farë mënyrë për pos prezentimit, synimi on ka qenë që edhe publiku amerikan të mësohet dhe të pranoj kulturën, të mësohet me një kulturë të filmit shqiptar, do të një kulturë të rej, sepse kultura evropiane e filmit dalon shumë prej asaj në Amerikë, dhe sigurisht që filmi amerikan ka një tempo tjetër të zhvillimit, prezentimit, paraqitjes, ndërsa filmi jo në Evropë, Kosovë, Shqiprinë, në përgjithësi në Evropë, ka një tempo tjetër. Po besoj që gradualisht me këto 3 vite ne kemi arritu që të përfitojmë dhe publikun amerikan, përpos ati shqiptar që ka qenë shumë entuziast, dhe kemi arritu që të prezentojmë në këtë formë dhe të pranohet edhe kultura e filmit shqiptar. Po, kjo ka, si që the, te kjo ka ardhë gradualisht të pranohen edhe që të fitoni edhe publikun. Mirë, po besoj që në vitin e parë, sidomos, ka pasur ndoshta edhe reagime të shikuesve amerikan, për shembull, me qenë se po e cek edhe po përmend që ka ndalim filmat tanë prej atyre atje. Me qka jeni përballë viteve të para, them fjallën, kur projektet filmike kanë prezentuar atje, cilat kanë qenë reagime të njerëzve, komentet që kanë dhënë për këto projekte? Si çdo festival edhe ne në fillim do të thotë kemi qenë në ato dilemat e krijimit të identitetit tonë si festival. Në fillim me ka qenë prezentimi i 100 filmave për nder të 100 vjetorit pavarësisë shtetit shqiptar, ku kemi prezentuar 100 filma në një farënyre një histori kinematografisë shqiptare gjatë viteve. Unë besoj që është pritur shumë mirë, kinematografia shqiptare atje, si pri publiku shqiptare ashtu edhe ati Amerikan, dhe kjo e dëshmon për çdo vjet interesimin e publikut, interesimin e medjave, paraqitja që është ba, dhe kështë që mendoj që ja kemi arritur që t'i kalojmë të gjitha këto, dhe gradualisht festivali po merë një ftyrë të re, një identitet që po plotësohet për ditë edhe e ma tepër. Ka arrit kjo festival që të ndrojë sa do pak imazhin ndërkombëtar të Kosovës? Absolutisht, po, mendoj që po, sepse prezentimi i gjithë këtyre projekteve në kryeqendrën e botës, si është New Yorku, mendoj që ka ndiku pozitivisht. Besoj që doja të lasim pak edhe që është shumë më interes për gjitha ta që ndoshta në shojnë ata film bërë për kushtet e aplikimit që duhet je. Se cili kryues, si cili ka kryuar film gjatë këtyre 2 viteve, të 2013-2014 e këtej, ka të drejtë aplikimi. Naturisht, kriteret janë që filmi të jeti i pranushëm me kriteret që i kanë gjitha standardin e kriteretve të gjitha festivaleve që janë. Kështu që gjithë mund të aplikojmë film gjatë, film shkurt, dokumentar. Nuk ka ndonjë përcaktim rreth ose moshës ose ndoshta studimeve filmike? Nuk ka, përshka këse kinematografia shqiptare nuk ka dhe prodhime shumë që ne përshamë të përcaktojmë që t'jem filmat vetëm për human rights ose për do një temë caktume, po zakonisht janë gjitha temat përfshim dhe gjitha moshat që kam ba filma që i plotësojnë kriteret e festivaleve profesionale sot
që janë në botë, natyrisht edhe festivali jonë. Pra, edhe këto vetë mund të aplikojnë kategoritë e ndryshme të filmave, ato të metrazhit të gjatë, të shkurtër, dokumentar, besoj? Po, edhe dokumentar. Edhe dokumentar, ndërkohë. Festivali do të mbahet prej 30 tetor deri më 5 tonë, mos jam gabim, është kjo data e sakt dhe përfundimtare? Po, festivali do të mbahet prej datës 30 tetor deri më 5 tonë. Dhe thot 7 net, është java filmit. Është herë të flasin, ndoshta për njërën e organizimit të festival, si do shkoj gjithë shka, apo vitë se kene fillu tashmë të kujdesin edhe për këto gjana? Sigurisht, ne gjatë vitit kemi punu në rreth programit të festivalit, cilë naturisht nuk mund të shpalosë tani se nuk dijen akoma detajet, ajo që duat ju them dhe t'ju të informoj, është se këtë vit, festivalit se çdo vit ne prezentojmë diçka të re, këtë vit ne do të prezentojmë edhe kulturën ilire, do të gjatë gjithë javës, filmit shqiptar, kuadrë të festivalit, do të prezentohet edhe kultura artizanalit i lire në kuadrë të javës filmit shqiptar për dëshmu lartësin tonë si komb edhe civilizimi që i përkasim. Për të resa, festivali ka arritur një vit të 4 të realizimit edhe gjithdo vit e më te, për shkën duke arritur suksesin edhe qëllimin e ti, kjo i bje që ndoshta normali qësësi se cila i ka vështërësit e veta, mirë po mundoheni edhe po jeni stabil, po mduket edhe nga ana bugjetore, edhe nga mbështetja tjetër, edhe nga interesimi njerëzve për të apliku? Interesimi njerëzve ka qenë, nuk kanë mungu asë njëherë, gjithmonë ka qenë interesimi matë, gjithashtu edhe mbështetja e financiare, po nga vitin e vetë ne kem fitu besimin e komunitetit, besimin e sponsorve, besimin e shteteve tona dhe cilat nga kam pështet gjatë viteve të kalumat, do të kam pështetin edhe si vjatë. A ka diçka që lam pa përmend rreth festivalit të që është rëndësishme dijet për gjithë? Ka shumë gjëra cilat do doja t'i them rreth festivalit, po mendoj që iftoj të gjithë film bërësit shqiptar, që me krijimtaritë të tyre të aplikojnë sa ma shumë dhe besoj që në qovë se ata kanë bërë një projekt cilësor me vlera, ata do t'vi New York dhe do të shfaqin filmat të tyre në njërën prej kinemave matë të njohura në Amerikë, si që është AMC, vitin e kaluar i kemi pas gjithë filmat aty, është një ndër teatrot më të mbaja atje. Besoj që edhe këtë vetë, ne pashtu, do të bëjmë të njëjtën gjë. Edhe më mërmendja që është një juri, ndoshta profesionale që do të vlerësoj gjithë këta filma aplikues? Po. Po, pa tjetër, është juri, akoma nuk i kemë bëa publik emrat, po me kohën do t'i bëjmë publik. Do t'jenë emra të një në kinematografin shqiptare, apo do t'jenë... Gjithësi, janë disa prejtymeve që kemi vendosë, janë emrat një në kinematografin shqiptare, do t'ketë juri edhe Amerikan, do t'thotë huaj, kështu që po me kohën besoj që do t'i publikojmë. Mbrika, faleminderit shumë që ishe këtu, ndam pak detaje rreth këtij festivali dhe po shpresoj që do të ketë sa më shumë aplikues dhe gjithçka të shkojë mbar deri më tetor. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë.